Estás tu, tia? Çka keni diçka të njëjtë themi, sa i përket personalitetit, sa i përket karakterit që e keni, a ka diçka që ju ngjason përveç pamjes tash kur po flasim? Po, në këtë rast nuk besoj që është kone mirë për janës teme, mi thonë, se kuptuva që i kisha zgjedh ato vetit më të mira që i ka, po prej komenteve të njerëzve tjerë këshojnë shumë gjana tjera të përbashkëta. Unë po foli veç për fizikun që kemi përbashkëta në bashkë, kemi ngjyrën e flokëve njëjtë, sytë i kemi gotit njëjtë, disë tatuajën, gishtë e kemi të njëjtë, diferencat me grajë i kemi të njëjta, e kështu. Pasti edhe do të veçanta që nuk është që i din të është ashtë shumë në publik, po për që ata tua të flasim pak. Kjo është pjesa se dhaja ka të njëjtin vend, jo të njëjtin figurë, është vend i njëjti tatuazhit, do më thonë që s'është edhe shumë, s'kom pa të shumë njerës këtë tatuazh, është edhe diferenca pra 10 vjetë i ka Luizi me Kjerën, edhe une me Duan, i kemi do më thonë, jenë disa karakteristika që jenë vrejt prej disa tjerëve, se unë nuk i kumë përcjellë bashkë me kaqë vëmendje, po mas andem më ka doke edhe mu interesantë. Sa ti foje mundu me bëa për Luizin këtu në Gjakovë, edhe pse me të vërtet Big Brother e ka përfshi edhe Kosovën, edhe shumë vendet e tjera, krejt shqiptarë në diaspore, krejt të tjera, po ti personalisht sa je mundu ndoshta që shtojnë ana me bëa ti fo për një person që e dojmë shumë? Mjaftushëm, na që kosa kom pas, do më thonë nëse dikush më ka pyt qka me bo, ose a duhet me votu në Luizin, i kom thonë nëse ti eshe të arsyshme po, jo me imponim, kuptohet. Kom bo mjaftushëm, so mënoj që për mua shkon okej, okay, unë për vetë e kom përka në format ndryshme, që se kom mëndu që është mas miri, e kom votu personalisht, po, do më thonë, një mundu sa ma shumë që me, edhe nëse në debat me dikon, një mundu me ja tërguan të mira, të jam vëllu që shtë adhë të ma heret, ka pas edhe prej aty në që s'kum pas nevojmë ju me bindë ma shumë, se ka qenë 100% lojës tim, edhe, po mirë, mirë, ka qenë edhe e përshme mirë prej këtër në disa dhe në rrugë, kur më sheshen të kom votu, jam të të votu, kom e të votu, do më dhënë komente prej matë ndryshme, prej njerëzve që kom më kara rasti mi taku, ku do qofë në punë, në shpe, në rrugë, ose dika tjetër. A mendon që nëse nuk e kishe pas që të ngjashmëri me Luizin e kishe dash njësoj? Për nuk e di a kisha për cilë atëherë që ka shumë, se sërëzështë jam konë shumë i angazhun, po thamë do mësë dëshmërështë është dashtë me për cilë kohën e fundit, po nëse kisha për cilë në ashtë edhe ma shumë, se atëherë edhe së më kishe njoftë isha shprej ma shumë, se ta është dashtë në do momente më konë edhe i rezervun, për shamë, mësë më do keshë, se sikur po bën ekstra, ose po mundohet me kopju, sikur kanë qenë disa prej komente, e ka kopju në gjyra flokëve, është e vetëmja ajo që është në gjajshmëria ti, e tjera, po, jo, unë e mënoj që